komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë. Trupat pjesëmarrëse në paradën e 95 vjetorit të krijimit të forcave të armatosura ndodhen të rreshtuar. Shefi i shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura, General Leutnant Luan Hoxha. 3.000 ushtar pjesë e forcave të armatosura shqiptare të drejtuara nga shefi shtabit të përgjithshëm, General Leutnant Luan Hoxha, kanë parakaluar në bulevardin dëshmorët e kombit në një parad të mirë organizuar me rastin e 95 vjetorit të krijimit të forcave të armatosura shqiptare. Trupat këmësore, trupat etare dhe ato ajrore, si dhe të gjithë artilerit ushtarake që disponon ushtria shqiptare, në ritmet ushtarake të bandës frymore, kanë përshkuar bulevardin kryesor për më tepër se 40 minuta. Pjesë e kësaj parade për herë të parë janë bërë dhe përfaqësues të ushtrive të vendeve pjesëmarrëse në NATO, trupat të forcave ushtarake amerikane, italiane, spanjolle, franceze e të tjerë, kanë parakaluar përkrah forcave tona të armatosura. Një ritual i organizuar në kuadër të partneritetit të Shqipërisë në NATO dhe aspiratës së saj për të marrë ftesën për antarësimin në samitin e Bukureshtit, që do të zhvillohet në prill të vitit të ardhshëm. Performanca ushtarake është ndjekur nga një tribune vendosur përpara selisë së Këshillit të Ministrave dhe nga komandanti i forcave të armatosura të Republikës, presidenti Bamir Topi, por nuk kanë munguar dhe kryeministri, kryeparlamentarja, ministrat e kabinetit qeveritar, si dhe përfaqësues të opozitës, ish lideri socialist Fatos Nano dhe lideri aktual Edi Rama, por edhe përfaqësues të trupave diplomatik. Presidenti ka përshëndetur paradën, si dhe ka vlerësuar reformën që i është bërë forcave të armatosura shqiptare, që sipas tij e kanë marrë statusin e të qenit pjesë e Aleancës Atlantikut të Veriut. Duke se ky fillim shekulli do të mbartë me vete edhe përmbushjen e aspiratës gati një shekullore të popullit shqiptar. Kosova në mbështetjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian, duke se është në rrugën e saj për të fituar pavarësinë, ndërsa Shqipëria është më pranë se kur marrës së ftesës për antarësim në aleancën më të madhe demokratike që ka njohur njerëzimi që nga krijimi i tij. Parada përbëhej nga 27 kuadrate, ku njëra prej tyre ishte rezervuar veteranëve të luftës.